Sot u përkujtua në Shkrel të Malësisë Madhe, 70 vjetori i kryengritjes antikomuniste të Malësisë Madhe, e cila shënohet si e para kryengritja antikomuniste në Shqipëri. Me këtë rast, komuna e Shkrelit nderoi disa prej luftëtarëve, të cilët u ngritën të parët për të kundërshtuar regjimin komunist që po vendosej në Shqipëri. Korrespondenti ynë Pëllum Sulo ishte sot në komunën e Shkrelit, për nga na dërgoi këtë kronik. Në qendër të komunës së Shkrelit u përkujtua sot 70 vjetori i kryengritjes antikomuniste të Malësisë së Madhe, kryengritje kjo e cilësuar si e para në Shqipërinë pas luftës. Përfaqësuesit vendor të Malësisë së Madhe së bashku me banorët vendosën kurora në memorialin kushtuar 46 martirëve të komunës së Shkrelit të pushkatuar apo të vdekur në burgjet e regjimit komunist. Komuna e Shkrelit sot në kuadrin e 70 vjetorit të kryengritjes para antikomuniste në Evropën lindore të Malësisë së Madhe, ku sot në rënë me disa nga figurat kryesore të kësaj kryengritje. Shkreli ka qenë një nër trevat tradicionale liridashe, jo vetëm në lvizjen e kryengritjes, por gjatë gjithë kohrave, Shkreli ka qenë një shprehje e shpresës për liri, jo vetëm për Shkrelin, por edhe për Malësinë e Madhe dhe për gjithë Shqipërinë. Ndërsa për kryetarin e komunës së Kastratit, Viktor Popaj, kryengritja antikomuniste e Malësisë së Madhe është një nga ngjarjet e rëndësishme të kësaj krahine, pasi dëshmoi për qendresën e malësorëve përballë regjimit komunist të kohës. Sot është një datë e shënuar, si 70 vite më parë, u bën lufta e parë antikomuniste jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë Evropën lindore, me qendrën Kastrat, Shkrel dhe Kelmen, që ra 167 burra, dhe ne, si pasardhës të tyre, duhet të kujtojmë këtë datë në shenjë mirënjohje, sepse kundërshtuan sistemin barbar monist asaj kohe. Gjatë takimit përkujtimor në 70 vjetorin e kryengritjes së Malësisë së Madhe, banorët të zonës vlerësuan qendresën e të parëve të tyre, si dhe apeluan që brezi i ri i Malësisë të përcjellë traditat liridase dhe antikomuniste të Malësisë së Madhe. Kryengritja e Malësisë së Madhe lindi si rezistencë për të kundërshtuar forcën e rrunshme slave komuniste që kishte mësuar Malësinë me terrorin më të madh. I lutem brezit të ri, mos pranoni klonimin, pastrimin e trunit. Mos e pranoni, sepse edhe në përshkolla sot historia nuk lexohet ashtu si ka kënë njerëz. Nuk ka një tekst që thotë ngjarjet të Malësisë së Madhe ose të Shqipërisë. Në 70 vjetorin e kryengritjes antikomuniste të Malësisë së Madhe, komuna e Shkrelit nderoi sot me tituj disa prej prizve të kësaj kryengritje, e cila ka lënë gjurmë në historinë e trevës së Malësisë. Dy vjet më parë, presidenti i Shqipërisë nderoi Malësinë e Madhe me titullin deri i kombit për vlerat e larta atdhetare si vatër e pashuar e kryengritjeve antiosmane, por edhe për kryengritjen e parë antikomuniste. Për zërin e Amerikës, nga komuna e Shkrelit, Pëllum Sulo.